përpara nesh, shtrihet me madhështi ishulli i Hios, me traditat e tij historike dhe fetare. Në Hio u lindën figura fisnike, mësues, kryepriftërin dhe patriark. Hio me kopshtet e tij të stolisur me lule, shpërndan aromën më të pastër të mirënjohjes. Ja, kisha bizantine e apostullëve të shenjtë, të shekullit të 12. Sa të dashura janë tentat e tua, o Zot i fuqive. Në kohën e meshës hynore, zbresin bekime të panumërta nga qejtë. Në këtë shtëpi, jetoi poeti Veriti. Gjatë gjithë jetës së tij, ai kërkonte dritën e përjetshme të Zotit Krisht. Nga fushat e stolisura të ishullit, shpirti i tij lartësohej në horizonte të reja e të ndritshme. Figura fisnike e poetit të madh Veriti, me poezitë e tij, i mallëngjeu dhe i ngrohu turmat e panumërta të besimtarve. Fshati mesjetar Mesta, me kubet, me dyert e kështjellave dhe me arkitekturën madhështore të ndërtesave të tij. Na pushton admirimi kur shohim arkitekturën e ndërtesave që na shpihen në vitet mesjetare. Limani Hios është një nga limanet më të mëdhenj të detit Egje. Ja, kryeqyteti i Hios, që dhe ai quhet Hio ose Hora, që do me thënë qytet i madh. Gjithë vendi dhe kryeqyteti i Hios ka ndërtesa të bukura e madhështore. Ky është Piri, një qytet i vogël mesjetar me 2000 banorë. Është e mrekullueshme stolisja e shtëpive të vjetra e të pasura. Muret e jashtme dhe dyert janë stolisur me shumë hijeshi. Kisha e apostullëve të shenjtë është e shekullit të 12 me artin bizantin. Piri është 25 km larg nga limani dhe gjendet në pjesën jugore të Hios. Shkojmë në një vendbanim historik që quhet Anavatos. Është në lartësinë 400 metra mbi nivelin e detit. Në atë tokë të bekuar, me një bukuri të veçantë, u bë një masakër e madhe nga pushtuesit osman. Këtu jetonin njerëz që e donin ortodoksin, Atdheun dhe ishullin. Në vitin 1822, dëshira për liri i forcoi dhe i bëri të ngren krye kundër pushtuesve osman. Atëherë u bë një masakër e madhe nga pushtuesit. Banorët e uritur dhe pa ngushëllim bridhnin rrugëve, pa shtëpi, pa stre. Nuk dinin ku të mbështeteshin.
këtu janë gërmadhat e ndërtesës së komandës. Po në kish, sa njerëz të hidhëruar gjetën të vërtetën, sa të dëshpëruar gjetën shpresën, sa njerëz të tronditur gjetën paqen, kudo përhapet një qetësi shkretëtire. Asnjë zë nuk dëgjon, por vetëm përshpëritjet e mistershme të shpirtit që tregojnë dhimbjen e tyre të fshehtë. O fëmi heronjsh dhe martirësh, ju që mbani në shpirt ortodoksin, vendlindjen dhe besën e pastër. Kur erdhen poshtuesit Osman e përndoqën fshatin për 15 ditë, ata deshën të hynë edhe në kështjedh. Dhe kur panë se kështjedha ishte e pamposhtur dhe nuk mund të hynin brënda, ata ikën pa rezultat. Shkua në kryqytetin e Hios, vajtën të pasha i tyre dhe i thanë se s'mund të hynë brënda në kështjedh. Tu në fshat u vishte një prift. Por pushtusit e gjetën hyrin e fshehtë të kështjedhës dhe solli një shkatrim shumë të madh. Ati u bë masakra më të mëshme. Ka masakra mbaruan të gjitha. Baruan zojt, pemët, zambakët. Masakrën tragjike të ishullit Hio e përjetsoi në tablon e tij piktori i madh francez Delacroix. Me atë vepër ai nxiti shtetet perëndimore të pranojnë pavarësinë e Greqisë. Për atë ngjarje tragjike të Hios shkroi poeti i madh kombëtar Palamas, po ashtu edhe poeti Veritis. Në mbrëmje erdhi lajmi se u shkatrua ishulli i bukur i Hios. Por jo, Hio nuk humbi. Burëria e heronjve të saj do të mbetet në shekuj të shekujve.
klerikët e saj, duke mbajtur kryqin dhe flamurin, luftuan me guxim për besimin dhe adheun. Përsëri, do të linden dietar të rinj, do të linden Vasil të rinj, Grigor të rinj. Tani janë çastet e sakrificës. Gratë e Hios u gjenden në një pozitë tragjike. Për të mos rënë në duart e pushtuesve, ato preferuan vdekjen se sa çnderimin dhe dhunën. Pa rënkuar, zun vallën dhe një nga një binin në gremin, duke i thënë lamtumir jetës së tyre me guxim, me heroizëm dhe me vetë sakrifikim. Çfar kurora të shpirtit njerëzor e lule të pafishkura në ballën e pastër që ka lavdia e tyre. Për nder të heronjve, u ngrit një përmendore e pavdekshme lavdie, nderi dhe madhështie. Për kujtimoret e sakrificës, lipsanet e nderuara të martirëve, gjaku i të cilëve vaditi tokat e shenjta të anavatit për lirinë e Hios në vitet e masakrës. Ja kisha historike Shirminajt dhe manastiri bukur i shkëlqyeshëm në burimin e bekuar, ku u therën qindra martir guzimtar nga Hio. Ana e brendshme e kishës së Shirminajt. Në atë kishë në prill të vitit 1822, kishin përikur qindra të krishterë të Hios që të mbrohen dhe të të lavdërojnë Zotin. Por nga jo derë tragjike hyn pushtuesit. Ata therën me tërbim gra dhe fëmi që ishin brenda në kish dhe i vonë zjarë. Ja, në dyshemen e kishës duket gjurma një gruaje që u doqë dhe gjurma e këmbës një fëmije të vogël që u doqë dhajo. Këtu ruhen eshtrat e shenjta të herojve dhe të martirëve. Vdekja me sakrificën e Isuit është kalimi në jetën e vërtet. Trupa do të ngjallen me lavdi, siç u ngjall Zoti i paralinduri nga të vdekurit. Shën Makario u lindë në Korinth në vitin 1731. Në 1768, a i herdi në Hio dhe jetoj si asket në një shpel të shkret. Atje u lartësua mbi veten në qetsin e mrekullueshme të Perëndis. Ishte i thjesht, zemërgjër, i hirshëm dhe nuk shqetësohej. Ai u bë episkop i Korinthit. Ishte mbështetja e të krishterëve dhe luftonte që të mbillte fjalën e Perëndis në zemrat e të krishterëve. Manastiri i Hios
është ndërtuar mbi një mal në një peisazh të bukur si parajsë. Kisha e Hylinces është një mrekulli e vërtet e artit bizantin. Ajo është e shekullit të 11. Tre murgjër të shenjtë, Nikita, Joani dhe Josifi, bënin një jetë asketike pranë një shpele. Në manastirin e ri të Hios janë të mrekullueshme ikonat e kubesë së kishës. Ky manastir dolën njerëz të përmendur, klerik, mësues të kombit, si shënektari e të tjerë. Manastirin e ri, janë lipsanet e shumë shenjtorve, si lipsani i shën Kirikut, që ngriti këtë manastir, edhe shumë shenjtorve të tjerë. Shenjtorët i shihnin thëngjit e ndezur të torturës si trëndafila, kryqin si fron, plagët kurora, burgjet si kopshte të lulëzuara, zinxhirët si stoli, sharjet si lavdi dhe vdekjen jetë. Një peisazh i mrekullueshëm shfaqet para nesh. Këtu jetoi Shën Markela e pastër. Shën Markela u lind në vitin 1500 pas Krishtit. Prindrit i kishte nga Hio. Mbeti jetime nga nëna që në vogli. E kremtja e Shën Markelës, 22 korrik. Panair i madh i Hios. Fama dhe mrekullitë e shenjtores janë përhapur kudo. Kur kremtohet kujtimi i saj, vijnë në kishë mira pelegrin, qëndrojnë pa fjetur dhe presin me besim mrekullinë e saj. Shumica e sendeve të taksura dhe mira pelegrin dëshmon se Shën Markela është shenjtore shumë e dashur në vendin e saj dhe mbrojtja dhe krenaria e çdo besimtari. E shenjta mori hirin çuditbërës. Ajo ka privilegj të madh tek Perëndia. Shumëherë u shfaq në vegim si në ekuipazhin e një anije që ishte në rrezik. Në mes të dallgëve ata pan një vajzë plot drit që ngriti dorën e saj dhe që ndaloi stuhin. Çdo besimtar ka diçka për të treguar për shenjtoren. Kisha jote o Shën Markel u tregua ambulancë e shpirtrave të plagosur. E kush për ikën në kishën tënde e nuk merr mjekimin e shpirtit dhe të trupit?
Në ditën e festës së Shën Markelës, shohim turmën e pelegrinëve që shkojnë dhe kthehen tek vendi i martirizimit. E shenjta e shihte dheun si një gjë kalimtare. Ajo kishte mall për bregdetin qellor. Për të arritur atje, ajo kalon një provë në tokë ku shpërthen një stuhi e tmerrshme. Gjatë saj kërkon paket bashkëshorte. Oshënarja befasohet, tronditet dhe i lutet nxehtësisht hylincës. Mos më braktis, më mbro virgjëresh pran teje. Më së fundi, detyrohet të ikë nga shtëpia atërore. Ajo ngrinte sytë në qiell duke thënë: dua të vdes nga dashuria për ty, o Zot. Kur e shenjta vraponte për në vendin ku do të sakrifikohej, jati e qellon me shigjet dhe shigjeta e plagos. Gjaku skuqi detin dhe vendin e masakrës. Markela e plagosur vrapon sa mundet, hidhet me agoni në përshkëmbin, duke i sikur nuk shkelte në tokë. Kur po vraponte, i doli përpara një shkëmb i lartë. Jati e arrin i tërbuar nga zemërimi. E shenjta ngret duart dhe fale duke thënë: të falemnderit, o Zot, që e dëgjove lutjen time. Fale atin tim edhe forco besimtarët. Ndërkaq, jati ngriti fikën edhe i preu gjindë dhe ja hodhi në shkëmbind, ndërsa kokën e shenjtores e hodhi në det. Deri më sot, gurët dhe deti kanë ngjyrën e gjakut të martires. Dhe brënda nga shkëmbi që mbuloi lipsanin e shenjtores, buron ujë. O Zotim, sa gjë e çuditshme. Kur fillon të bësh lutje në vendin e martirizimit, uji shenjtërohet dhe fillon të zjej e të vloj. Dhe kur do të bëj mrekulli, uji nxehet edhe më shumë dhe gjithë sipërfaqja e ujit mbulohet nga shkuma. Pelegrinët vinë në vendin e martirizimit dhe marrin ujë të bekuar. Doxa patrike, io, che agio, pnevmati. Festa e nderuar e Shën Markelës, 22 korik. Gjithë hioja feston. Në kishën e shenjtorës bëhet shërbesa mbrëmësorës. Mendimi i të gjithëve kthehet me frikë të shenjtë tek mbrojtësja e hios, Shën Markela. E shenjta ishte një shpirt me zemër të madhe dhe plot durim. Ajo nuk kërkonte nderje nga njerëzit, preferonte të mbetej e panjohur dhe e harruar. Ajo
e mbushur me lavdi qellore, thoshte: Perëndia im dhe mbret, si të të lavdëroj denjësisht, kur të vi dita të takoj e të përshëndes, o shpëtimtar hynor, me tër lavdin tënde. E shenjta afshihej nga jati në malet përreth. Një ditë, kur e pata atin të afrohet, u fsheh në një therë. Jati i vuri zjarë ferës. Kur zjari u shtri më tej, e shenjta, e mbyllur nga njëra anë nga degët e ferës, doli nga ana tjetër dhe vrapoi në kishën e tërshendës duke u lutur: E tërshenjta ime, ndriçom, mbulom. Në atë vend ku ndodhej fera, u ndërtua kisha për nder të Shën Markelës. Kisha e saj është një kopësht i lulëzuar me lule aromatike të tërshendës. Këtu lulëzojnë trëndafilat, atje zambakët. Ikona që di bërë se shenjtores ndriçon nga hiri. Litania e ikonës çuditëbërëse të Shën Markelës. Kleri dhe populli shikojnë me mallëngjim atë ikon të shenjtë. Shenjtoria me martirizimin e saj dhe me jetën e saj të shenjtë u bë lavdia e Hios. Sa shkëlqim dhe hirë që kanë shenjtorët, sikur na sillin mesazh nga qielli. Ata na përgëzojnë sepse fluturojmë mikotësinë. E përjetojmë me forcë besimin. E shenjta me martirizimin e saj u udhëhoq në lavdi. Atë e pason triumfi dhe admirimi. Lumë të zgjedhurit dhe ata që u afruan Zotit dhe me përkujtimin e tyre nga brezi në brez. Në vëndin ku Shën Markelës ja preu kryen jati, në ditën e festës së saj, njerëzit gjenë gurë zaldi ploth gjakra. Në Hio, ati ku shtrihet deti i Pan në ishullin e shenjtorve, ndriçoi me jetën e saj Shën Markela. Ajo, e gëzuar, u ngrit në qiell, në mitropolin tjetër, në manastiret e shenjta, në festën e veçantë të të paralindurit, mbi malet e aromave, atje ku dielli nuk perëndon kur, atje ku qytetarët qiellor himnojnë Zotin me këngë të mrekullueshme.
Qera jote, o Isu, me zëtë matë po të përret, dhe ndër ty të dëshiroj, dhe natë e ditë të kërkoj, dhe kryqëzohem dhe varosem tok me pagëzimin. Edhe muaj tok me ty, që të gëzohem tok me ty, edhe vdes për emrin të, që tok me ty të roj në qel, po si një flitë shenjë të prit më mua që për ty sakrifikove. Dëgjona lutjet edhe shpëtoi shpirtet tona prej vdekjes.